Gjën fizike ko ka një dekad që nuk është mes nesh, por Gjanoja, si që e thërisnin, në kalën aq shumë, jo vetëm në krimtarin e saj, por më shkollën e madhe me fëmijet, që i formëzoj duke i shëndëruar në aktor. Filmat e saj, si Tomka dhe shokët e ti, benicën vetë kur gjëroj një film, Mimoza Lastica e të tjerë, janë shembulli më i qartë i një kohë dhe një prezit të veçlish me ëndrat të lira. Në këtë 10-vjetor mungese, kinasti me Vlan Shanaj i kushton dokumentarin Koha e pelikulës. Një emër i tillë si Gjanfis Ekeko të hapë perspektiven dhe të lejë gjithmonë me uri, që thua, të mësoj dhe diçka, dale pritë, shto të thot të kryosh familje, shto të thot të rrisësh fëmijë. Janë 10 kinast dhe kritik të huaj që ndërtojnë këtë dokumentar, por kryesoria është ajo, vetë Gjano, për të cilën Shanaj ka përzjedhur mes materialeve të pafundme më dëmë thënset. Ta ndërtosh portretin e Gjanfis Ekekos në përmjet Gjanfis Ekekos. Ky është suksesi, nuk ka gazetar, nuk ka komentator, po është vetë Gjanua që na tregon mënyrën e saj të perceptimit të regjizurës. Në kalon një pasuri, një të rrimi të jashtëzakonshme, që e theksoj akoma të pazëvendësueshme edhe nga brezat të tërë kinastësh që kanë pasuar. Ndjehem shumë krenare për nëna Gjanon, vepra edhe jeta e saj të janë një shembull për mua. 3 vite kohë për të ndërtuar koha e pelikulës e një kujtimi veçantë për Gjanfis Ekekon, e cila i dha shpirtin filmave të saj e që na ka lënë një mungesë të madhe pas. Jo ky bën, jo ky s'bën.